sipas dhënave zyrtare që japin shifrat më të ulta të mundshme, se realiteti është akoma më keq. Në sektorin jo bujqësor ka 26.2% të punëtorëve që punojnë në zezë. Po të shtojmë edhe sektorin bujqësor, ku po thuajse të gjithë punojnë në zezë, i bie që minimalisht në Shqipëri 50% e atyre që punojnë në zezë, nuk kanë të paguar sigurimet shoqërore dhe shëndetësore, do jenë pa pension nesër, dhe mos pagimi kontributeve të tyre sot, ndikon në pensionet që janë shumë të ulta për pensionistët e sotëm. Kjo është dramë, kjo është plaga më e madhe ekonomike dhe sociale e Shqipërisë. Puna në të zezë. Puna në të zezë, puna pa drejta, pensionet jashtëzakonisht të ulta. Tani unë do të lexoj ty disa mesazhe që ditët e fundit më kanë sjell kryesisht punëtore, po edhe punëtor të sektorëve të ndryshëm për treguar, si thua, vuajtjet dhe palishmërit që pësojnë ata dhe ato në kurriz çdo ditë. Po nis me një punëtor burr 47 vjeçar që më thot: "Kam punuar si skllav dhe sot marr ilaçe më shumë se ç'duhet. Punoj në fabrikë që rregullon motorra makinash të mëdha mauni." Pastaj më shkruan një punëtore nga Dibra, thot: "Kam 9 vjet që punoj pa siguracione. Nuk kam këto të inspektoratit punës, thot, nuk kanë qenë pothuajse asnjëherë. Vetëm një herë në 9 vjet i mbaj mend që kanë ardhur për kontroll te vendi ku punoj unë dhe atëherë kanë marr lekë dhe kanë ikur." Një grua që punon në një bar apo restorant të Sarandës më thot: "Kam punuar pa sigurime. Madje një ditë që usmura dhe i kërkova leje pronarit, nuk më ka dhënë leje, po më ka ofenduar në mënyrën më çnjerëzore. Madje më ka kërcënuar dhe për një ditë që unë mora pushim për shkak të smundje, më ka mbajtur gjysmën e rrogës mujore." Kjo është skllavëri. Skllavëri. Tjetër, punëtore në Kruj, në fasoneri, thot: "Nuk kemi asnjë lloj kushti, punojmë si skllave. Pagat tona janë shumë qesharake. Nuk na paguhet asgjë, raportet jo e jo." Vazdojmë. "Unë punoj," thot një tjetër, "në një hotel, marr 400.000 lekë në muaj, jam pa sigurime. Pastroj hotelin, punoj gjithkohës edhe në gusht, edhe orë shtesë, nuk më paguhet asnjë gjë shtesë, dhe pronari më thot: po deshe, puno, po deshe ik, jam e detyruar të ri se kam fëmijë të vegjël dhe punën e kam afër shtëpisë." Këto janë mesazhet më tronditëse nga shumë e shumë mesazhe që u kanë marrë. Dhe nuk e di e ke vënë re që fjala më e përdorur është skllav. Punëtori dhe punëtoria në Shqipëri, në fasoneri, në hotele, në bare, në restorante, aty ku pastron, aty ku prodhon, aty ku shërben, e konsideron veten skllav. Po them dhe njëherë, sipas të dhënave të Instatit, studimit tregut punës të vitit 2023, të paktën 50% e të punësuarve në Shqipëri punojnë në zezë. Sikur këta, si për këta të respektoj ligjit dhe të kishin kontrata pune, do të kishim të paktën pensione, sot do kishim dy fishën e pensioneve. Pra, kur i gjon këta sharlatanët e qeverisë që thonë: "Po si do i rrisni pensionet ju, po Shqipëria ka një me një probleme," shumë e thjeshtë i themë. Jepu një kontrat pune çdo punëtorit sotëm dhe pensionistët sotëm do kenë dy fishën e pensioneve. Zhduk korrupsionin, 1 miliarda më shumë euro që vjedhet në Shqipëri dhe pensionet në Shqipëri do jenë akoma dhe më të larta. Ekzistojnë të gjitha mundësitë që pensioni mesatar në Shqipëri të jetë 350.000 lekë të vjetra, që pensioni minimal në Shqipëri të jetë pak në 200.000 lekë të vjetra. Ekzistojnë të gjitha mundësitë sot, mjafton të luftohet korrupsioni dhe puna në të zezë. Ama sot në Shqipëri, pensioni minimal mbetet diku tek 80.000 lekë të vjetra dhe pensioni mesatar mbetet te 170.000 lekë të vjetra. Nuk të dalin as për bukë dhe kosë. Shumica dërmuese e pensionistëve nuk do të arrinin dot blini bukë e kosë, lere më ilaçe, sikur mos kishin ndihmën e fëmijëve tyre që punojnë në emigrim ose në Shqipëri. Fëmijët cilët duhet durojnë pastaj një varfrim
të jetës tyre familjare, më pak mundësi për fëmijët e tyre, për shkak se shteti nuk funksionon, për shkak se shteti vjedh, për shkak se ata që shfrytëzojnë punëtorët dhe punëtorët, nuk I paguajnë siguracionet dhe nuk ka, nuk u japi një kontratë pune punëtorëve. Kam dëgjuar disa komente, edhe nga Edi Rama e kujton ti që thotë që shqiptarët janë... Dembel, nuk punojnë. Nuk punojnë. Edi Rama këtë thotë, shqiptarët janë dembel, shqiptarët nuk punojnë, shqiptarët janë lafazan, për Edi Rama shqiptarët thonë lirit demokraci, për nuk bëjnë punë. Për sëri si pas instatit, institucioni shtetëror në varësi të qeverisë, jo faqja e Lëvizjes Bashkë, si pas instatit, në Shqipëri, të punësuarit me pagë, punojnë mesatarisht, në javë 23.7 orë, pra 3.7 orë më shumë se sa tetoshi për ditëshëm. Po them dhe njerë, si pas instatit. Dhe kjo përqindje, e dipse është 23 dhe jo 23.7 dhe jo 25 apo 26, sepse këtu futen të punësuarit në shtetë. Të punësuarit në shtetë e kanë 20 orë. Nuk punojnë më shumë, janë të vetë që nuk punojnë më shumë, por në shtetë punojnë dhe rreth 180.000 punësuar. Po të heqim këta të shtetit, punëtorët normal në Shqipëri punojnë çdo javë, nga 22 deri në 46.5 orë. Pra, punojnë praktikisht dhe shtunën. Shumica dërmuese punëtorëve në Shqipëri punojnë 6 ditë në javë, ose bëjnë orë pune sa pothuajse 6 ditë pune në javë. Dhe sa paguajnë për këto orë shtesë? Ligji thotë në Shqipëri, kodi punës, që për një orë shtesë që e mban punëtorin punë, ja paguajnë ato orë shtesë 20% më shumë se ora normale e punës. Kur punëtori punon orë shtesë në ditët e pushimit, ora e tjetë punës paguhet 50% shtesë. Në Shqipëri, kjo ne nuk respektohet. Nuk respektohet, ora shtesë e punës në Shqipëri nuk paguhet si që kërkon kodi i punës. Në sektorin privat, punëtorët shfrytëzohen si kafsh pune, trajtohen si sklever, punojnë shumica për tyre në të zezë, paguhen shumë keqë, ta thashë, 60% e të punësuarve në Shqipëri marrin në dorë pagë mujore 500.000 lekë ose më pak. 500.000 lekë ose më pak. 60% e të punësuarve. Kjo është të mërshme. Dhe këtu pastaj ka njerëz që thonë, njerëz që i vinë mbas pushteti që thonë, Shqipëria po zhvillohet, Shqipëria po përparon. Shiko çfarë kushtet punojnë njerëzit, shiko sa paguhen, shiko si keq trajtohen, dëshmit janë të pafundme. Ju që na dëgjoni, po e shoh këto kamerën tonë, po e shoh drejt për drejt. Ju që na dëgjoni, shkoni në faqen YouTube të Lëvizjes Bashk. Shkoni në faqen TikTok të Lëvizjes Bashk ose time në Arlind Qori dhe lexoni qindra komente të punëtorëve dhe punëtoreve të cilat dëshmojnë kushtet e tyre të punës. Që thonë sa punojnë, si punojnë, a kanë kontratë, sa paguajnë, si kërcënojnë, si shantazhojnë, si poshtrojnë, sa herë vjen inspektorati i punës për t'i kontrolluar, si korruptojnë inspektorët e punës, si nuk flet askush përveç Lëvizjes Bashk, përveç neve këtu, askush, asnjë parti e vjetër, asnjë parti e re, asnjë politikan i bukur, i shëmtuar, sharlatan, ishte i gojë, asnjëri nuk flet për punëtorët. Ndërkohë që punëtorët janë shumica e shoqërisë. Si ka mundësi kjo të jetë demokraci dhe askush përveç Lëvizjes Bashk të mos flas për të drejtat e njerëzve në punë? Kjo nuk është demokraci, kjo është pseudo-demokraci, kjo është një oligarki me 2-3 alternativa që të gjithu shërbejnë oligarkve dhe prandaj është detyra jonë Lëvizjen Bashk që të shërbejmë njerëzve të punës, të artikulojmë dhe të mbrojmë drejtat e tyre, interesat e tyre, të kërkojmë atë që është e mundshme dhe drejt për ta. Krenaria jonë, po e them dhe njerë, krenaria jonë në gjithë aktivizmin të sido që të shkojë, aktivizmin, krenaria jonë në përjeshe ka për të qenë se ne kemi qenë me punëtorë në çdo qast, ne kemi qenë me minatorët e Bulqisë, ne kemi qenë me naftotarët e Ballçit, ne kemi qenë me punëtorët e fasonerive në Tiranë, në Durrës, kudo, ne kemi qenë me punëtorët e call centerave, ne kemi qenë me të gjithë punëtorët që shfrytëzohen dhe do vazhdojmë të jemi me të gjithë punëtorët që shfrytëzohen se për ne puna është baza e jetës ekonomike dhe shoqërore dhe punëtorët duhet trajtohen të paktën si të gjithë qytetarët e tjerë. Mos them që pikërisht janë klasa më produktive e shoqërisë, duhet të kenë dhe një pozitë më të përparuar në shoqëri.
Ky është zotimi ynë, kjo është ADN-ja jonë politike, ky është karakteri ynë politik, prandaj edhe unë jam shumë shumë emocionuar kur flas për punën këtë. Edhe ne kemi këtë gjë, domethënë kur flasim për punën, na rritet adrenalina se po flasim për një klasë shoqërore që është më e shfrytzuara, më e nëpërkëmbura, më e heshtuara, më e keq paguara në Shqipëri dhe për cilën nuk flet askush përveç nesh. Ne flasim për punëtorët, ne veprojmë për punëtorët, ne përpiqemi të nxisim punëtorët të organizohen dhe përdor përsëri këtë rast dhe pafundësisht erdhë e përdor si mundësi për të bërë thirrje punëtorëve, organizohuni, na çoni një mesazh, ne do vim aty para derës ndërmarrjes tuaj ose aty në diku afër në komunitet, qoftë nuk doni që të bini sy, për t'u ndihmuar me gjithë përvojën tonë ligjore dhe organizative që të ngrejmë sindikata të reja dhe të fuqishme. Aty ka sindikata, aty ka jetë demokratike, aty ka punë me dinjitet. Të ngrejmë nga hiçi tashmë sindikatat që se kemi pasur asnjëherë.